Kpela e Riut në Bishnic të Pogradecit është një monument natyre pak i prekur nga turistët, por 4 speleolog italian që merren me zbulimin, eksplorimin dhe studimin e shpellave, kanë vlerësuar këtë vend si një sit mjaft interesant turistik që mund të tërheq shumë njerëz në të ardhmen. Noi veniamo in Albania dal 1995. Ne vim në Shqipëri që prej vitit 1995. Natyra këtu është mjaft interesante dhe jemi gjithmonë në kërkim të zonave të pashkelura për të zbuluar shpella, që mund të jenë pika turistike në të ardhmen. E fundit që vizituam, ishte një shpell në Gramsh, e krijuar nga ujrat e rëmbyeshëm. Shpella ka një formacion mjaft interesant, me stalaktide dhe stalakmide. Si shpell është shumë e vjetër. Unë jam 70 vjeç dhe ne si grup funksionojmë që nga viti 1980 dhe bëjmë speleologji. Në 1974 bëja speleologji për punën e mia. Shqipëria është e mrekullueshme, gjithmonë kam gjetur mikpritje këtu, jeni shumë të zot dhe shpresoj që edhe niveli juaj turistik të rritet edhe më shumë në vazhdim. Shpella e Riut ka potenciale për të qenë pjesë e listës së monumenteve natyrore dhe një pikë rëndësishme turistike. Kjo është një shpellë e vjetër dhe me vlera të larta natyrore, ku kemi praninë e stalaktiteve dhe stalaktiteve, si dhe është një habitat mjaft i përshtatshëm i lakurishëve të natës. Pra, ka vlera të larta natyrore. Ne sigurisht, së bashku me një letër, le të themi, ku specialistët do të përshkruajnë vlerat e larta natyrore që ka kjo shpellë, me një letër motivimi nga bashkia, do bëjmë propozimin për ta futur në listën e monumenteve natyrës që ka rreth i Pogradecit. Në Bishnic, përveç shpellës së Ariut si destinacion turistik, gjenden edhe dy liçene akullnajore si potenciale të mëdha për zhvillimin e turizmit dimëror.